Bashkimi Europian nuk dëshiron të ketë një Qipro të dytë brenda tij, kështu deklaroi zëvendës kryeministra e Kosovës Edita Tahiri në një intervistë për gazetën turke Zaman, ku komentoi mosdhënien e statusit të kandidatit për në Bashkimin Europian Serbis. Tahiri tha se BE-ja e ka bërë të qartë se nuk dëshirojnë të importojnë një tjetër problem si Qiproja. Ajo deklaroi për gazetën se Serbia po luan me standarde të dyfishta për antarësimin në BE, kur përpiqet të japë shtypjen se është një vend i orientuar drejt Evropës, por nga ana tjetër u bën thirrje serbëve të mos zbatojnë angazhimet. Tahiri kërkoi nga Beogradi që të zbatohen marrëveshjet e arritura deri tani. Ne kemi arritur 6 marrëveshje në fushën e lëvizjes së lirë, menaxhimit të integruar të kufirit, regjistrin kadastral të gjendjes civile, njohjen reciproke të diplomave, deklaroi kryetaria e delegacionit kosovar në bisedimet e Brukselit. Sipas saj, Serbia po ndërhyn në Kosovë që pas luftës, duke krijuar struktura paralele dhe duke u dhënë serbëve të veriut iluzionin se ata mund të jetojnë në ndikimin serb dhe të shpërfillin autoritetin e Kosovës. Tahiri vlerësoi rolin e Turqisë në Ballkan, ndërsa për Rusin, theksoi se nuk mund të ketë më dominim në këtë rajon. Zëvendës kryeministri a shpreu bindje në intervistë se 5 shtetet e Bashkimit Evropian që nuk e kanë njohur ende pavarësinë do ta bëjnë një gjë të tillë në të ardhmen. Koha e Rusisë në Ballkan ka marrë fund, ajo s'mund të ketë më rol në rajon. Bota ka ndryshuar dhe është bërë më e pavarur. Vendimi rus për të përfshirë në çdo mënyrë në Ballkan varet nga marrëdhëniet në një nivel më të lartë me fuqitë e tjera të mëdha. Me fundin e luftës së ftohtë, Ballkani hyri në epokën e vetvendosjes, të demokratizimit dhe europianizimit, deklaroi Tahiri.